Vaji i rigoni, ilaci natyral për zemrën. Në botën e mjekësisë natyrore, shumë bimë dhe vajra esencial janë përdorur për shekuj për të mbështetur shëndetin e zemrës. Një nga ato është vaji i rigonit, i njohur jo vetëm për aromën e tij të këndshme dhe përdorimin në gatim, por edhe për vetitë e tij të fuqishme medicinale. Rigoni, ose Origanum vulgare, është një bar i njohur që rritet gjerësisht në Mesdhe dhe Evropën jugore, dhe vaji i tij esencial nxirret përmes avullimit ose presimit të bimës. Vaji i rigonit përmban përbërës të fuqishëm si karvakrol, timol, acetaterpinen dhe antioksidantë të tjerë që mund të ndihmojnë në përmirësimin e shëndetit kardiovaskular. Kjo pjesë do të përqendrohet në përbërësit e tij, mekanizmat e veprimit dhe mënyrën se si mund të mbështesë zemrën. 1. Përbërësit kryesor të vajit të rigoni. Vaji i rigonit ka një kompleks të pasur përbërësish bioaktiv që kanë efekt të drejtpërdrejtë mbi zemrën dhe enët e gjakut. Këta përbërës përfshin: A. Karvakrol. Karvakroli është përbërësi kryesor bioaktiv i vajit të rigonit. Ai ka veprim antioksidant dhe antiinflamator, që ndihmon në reduktimin e stresit oksidativ në zemër. Stresi oksidativ është një faktor kryesor në zhvillimin e sëmundjeve të zemrës, përfshirë arteriosklerozën dhe hipertensionin. Karvakroli gjithashtu ka aftësi të relaksojë enët e gjakut, duke përmirësuar qarkullimin dhe duke ulur tensionin e gjakut. Kjo është rëndësishme sepse tensioni i lartë i gjakut shton rrezikun për sulme në zemër dhe sëmundje kronike të arterieve. B. Timol. Timoli është një tjetër përbërës i fuqishëm, i cili ka efekt antibakterial dhe antiinflamator. Ai ndihmon në mbrojtjen e qelizave të zemrës nga dëmtimet e shkaktuara nga bakteret dhe inflamacioni kronik. Studimet kanë treguar se timoli mund të ndihmojë gjithashtu në uljen e kolesterolit të keq, LDL, dhe në përmirësimin e kolesterolit të mirë, HDL. Antioksidantë të tjerë. Vaji i rigonit është i pasur me antioksidant natyral si flavonoide dhe acide fenolike, që ndihmojnë në neutralizimin e radikaleve të lira në trup. Këta antioksidant janë të rëndësishëm për parandalimin e dëmtimeve të qelizave të zemrës dhe për ruajtjen e elasticitetit të enëve të gjakut. 2. Efektet e vallit të rigoni në zemëra, përmirësimi i qarkullimit të gjakut. Vaji i rigonit ndihmon në relaksimin e arterieve dhe kapilarëve, duke lehtësuar rrjedhjen e gjakut dhe duke ulur rrezikun e hipertensionit. Një qarkullim më i mirë i gjakut do të thotë më shumë oksigjen për zemrën dhe indet e tjera, gjë që ndihmon në funksionimin optimal të zemrës. B. Reduktimi i inflamacionit. Inflamacioni kronik është një nga faktorët kryesor që kontribuon në sëmundjet kardiovaskulare. Përbërësit antiinflamator të vajit të rigonit, si karvakroli dhe timoli, ndihmojnë në reduktimin e inflamacionit e enëve të gjakut dhe qelizave të zemrës, duke ulur rrezikun për arteriosklerozë dhe sulme në zemër. Mbrojtja kundër oksidimit të kolesterolit LDL. Kolesteroli i keq, LDL, mund të oksidohet dhe të depozitohet në muret e arterieve, duke shkaktuar pllaka dhe duke bllokuar qarkullimin e gjakut. Antioksidantët në vajin e rigonit parandalojnë oksidimin e LDL, duke mbrojtur arteriet dhe duke zvogëluar rrezikun e sëmundjeve të zemrës. Dhe efekti antimikrobik. Infeksionet kronike mund të dëmtojnë zemrën dhe të shkaktojnë inflamacion të indeve kardiake. Vaji i rigonit ka një veprim antibakterial dhe antifungal që mund të ndihmojë në parandalimin e këtyre infeksioneve, duke ruajtur shëndetin e përgjithshëm të zemrës. 3. Mënyrat e përdorimit për zemrën. Vaji i rigonit mund të përdoret në disa mënyra për të përfituar shëndetin e zemrës. A. Përdorimi në gatim. Një nga mënyrat më të sigurta dhe të thjeshta për të përdorur vajin e rigonit është shtimi i tij në ushqime. Vetëm disa pika në sallata, supa ose pjata të tjera mund të ofrojnë përfitime antioksidante dhe antiinflamatore. B. Shtesa në formë kapsule. Vaji i rigonit është gjithashtu i disponueshëm në formë kapsule ose suplemente, ku përqendrimi i përbërësve bioaktiv është më i lartë. Kjo mund të jetë e dobishme për persona që duan një efekt më të fuqishëm terapeutik mbi zemrën. Përdorimi i vajit të holluar për masazh. Në disa raste, vaji i rigonit mund të përdoret i holluar me vaj bazë, PSH, vaj ulliri ose bajame për masazh në zonën e kraharorit, që mund të ndihmojnë në relaksimin e muskujve të zemrës dhe përmirësimin e qarkullimit lokal të gjakut. 4. Kujdesi dhe masat paraprake. Edhe pse vaji i rigonit është natyral, duhet të merret me kujdes. Doza e tepërt mund të shkaktojë shqetësime të stomakut. Personat me probleme serioze kardiake duhet të konsultohen me mjekun përpara përdorimit.
Vaji esencial i rigonit duhet gjithmonë të përdoret i holluar dhe jo direkt në lëkurë, pasi mund të shkaktojë irritim. Ky është fundi i pjesës 1, ku kemi përshkruar përbërësit kryesor të vajit të rigonit, efektet e tij mbi zemrën, mënyrat e përdorimit dhe masat paraprake. Studime shkencore mbi efektet e vajit të rigonit në zemër. Kombinimi me ushqime dhe mënyra natyrale për të përforcuar efektin kardioprotektiv. Historitë dhe përvojat e njerëzve që e kanë përdorur si ilaç natyral për zemrën. Një studime shkencore mbi vajin e rigonit dhe zemrën. Shkenca moderne ka filluar të eksplorojë vetitë kardioprotektive të vajit të rigonit, duke konfirmuar disa nga përdorimet tradicionale të tij. Antioksidantët dhe mbrojtja e qelizave kardiake. Një nga studimet më të rëndësishme tregon se karvakroli dhe timoli në vajin e rigonit ndihmojnë në parandalimin e dëmtimit të qelizave të zemrës nga radikalet e lira. Radikalet e lira shkaktojnë oksidim të proteinave dhe lipideve në qelizat e zemrës, duke kontribuar në sëmundje si infarkti dhe arterioskleroza. Në një eksperiment laboratorik, qelizat e zemrës të trajtuara me vaj rigoni kishin një rezistencë më të lartë ndaj stresit oksidativ krahasuar me qelizat e papërpunuara. Ky efekt antioksidant është një nga mekanizmat kryesor që e bën vajin e rigonit një mbrojtës natyral të zemrës. Reduktimi i tensionit të gjakut. Tensioni i lartë i gjakut është një nga faktorët kryesor që shkakton sëmundje kardiovaskulare. Studime në kafshë dhe njerëz kanë treguar se vaji i rigonit ndihmon në uljen e tensionit të gjakut, kryesisht përmes relaksimit të enëve të gjakut dhe zvogëlimit të inflamacionit të mureve arteriale. Ky efekt është i ngjashëm me disa ilaçe natyrale për tensionin, por pa efektet anësore të zakonshme të barnave farmaceutike, duke e bërë atë një alternativë të sigurt për përdorim afatgjat. Parandalimi i kolesterolit të keq, LDL. Studimet klinike tregojnë se persona që konsumojnë vaj rigoni në mënyrë të rregullt kanë nivela më të ulta të LDL dhe një raport më të mirë LDL-HDL, që është treguesi i shëndetit të arterieve. Ky efekt i kombinuar me antioksidantët parandalon formimin e pllakave në arterie dhe ul rrezikun për sëmundje koronare. 2. Kombinimi me ushqime dhe dieta kardioprotektive. Për të maksimizuar efektet e vajit të rigonit, ai mund të kombinohet me ushqime të tjera miqësore për zemrën. Vaji ulliri. Vaji i ullirit është një nga bazat e dietetës mesdhetare, e njohur për efektet e saj të dobishme mbi zemrën. Kur kombinohet me vaj rigoni, përfitimet antioksidante dhe antiinflamatore shkallëzohen, duke mbrojtur arteriet dhe qelizat kardiake. Hudra dhe qep. Hudra dhe qepa janë dy ushqime që gjithashtu ndihmojnë në uljen e presionit të gjakut dhe kolesterolit. Shtimi i vajit të rigonit në gatimet që përmbajnë hudër ose qep përforcon efektin kardioprotektiv, duke e bërë këtë kombinim një ilaç natyral për zemrën. Perimet të freskëta dhe fruta. Perimet me gjethe jeshile, domate dhe frutat e pasura me vitaminë punojnë së bashku me vajin e rigonit për të forcuar sistemin kardiovaskular, për shkak të përmbajtjes së tyre të lartë në antioksidant dhe minerale. 3. Historitë dhe përvojat e njerëzve. Shumë njerëz që kanë përdorur vajin e rigonit për shëndetin e zemrës kanë raportuar ndryshime të dukshme në energjinë dhe presionin e gjakut. Rasti i Anës. Ana, një grua 55 vjeçare me tension të lartë, filloi të merrte disa pika vaj rigoni çdo ditë, të shtuar në sallata dhe supa. Pas 3 muajsh, tensioni i saj ul natyrshëm, dhe ajo ndjeu më shumë energji gjatë ditës, pa pasur nevojë për barna shtesë. Rasti i Artanit. Artani, një burr 62 vjeçar me histori të kolesterolit të lartë, përdorte vaj rigoni i kombinuar me vaj ulliri dhe hudhër. Analizat e tij treguan se niveli i LDL u ul, dhe doktori i tij vlerësoi se arteriet e tij po ruheshin nga pllakat e rrezikshme. Përvoja në komunitete tradicionale. Në rajonet e Mesdheut, përdorimi i vajit të rigonit është pjesë e zakoneve tradicionale. Të moshuarit e këtyre komuniteteve shpesh e përdorin atë në supat dhe çajrat e tyre, dhe shumë raporte tregojnë se sëmundjet kardiake janë më të rralla në këto zona, duke sugjeruar një lidhje mes përdorimit të vajit të rigonit dhe shëndetit të zemrës. 4. Mënyra të thjeshta për të integruar vajin e rigoni në jetën e përditshme në sallata. Vetëm 2-3 pika vaj rigoni në sallat me vaj ulliri dhe lëng limoni është një mënyrë e thjeshtë për të mbështetur zemrën çdo ditë. Në supa dhe gjellëra. Vaji mund të shtohet në supa të ngrohta pas gatimit, për të ruajtur vetitë e tij bioaktive. Në kapsula. Për ata që nuk e preferojnë shijen e rigonit, kapsulat e vajit të rigonit janë një alternativë praktike.
Doza e rekomanduar zakonisht është 1-2 kapsula në ditë, por gjithmonë duhet të ndiqet udhëzimi i produktit dhe këshilla e mjekut. 5. Kujdesi dhe efektet anësore. Megjithse vaji i rigonit është natyral, duhet të merret me kujdes. Mund të shkaktojë irritim të stomakut nëse merret në doza të larta. Duhet të përdoret i holluar në lëkurë, për të shmangur djegjen ose skuqjen. Personat me sëmundje serioze të zemrës duhet të konsultohen me mjekun para përdorimit. Fëmijët dhe gratë shtatzëna duhet ta përdorin vetëm në mbikëqyrje mjekësore. Një receta praktike me vaj rigoni për zemrën. Përdorimi i vajit të rigonit në ushqime është mënyra më e thjeshtë dhe natyrale për të mbrojtur zemrën. Më poshtë janë disa receta dhe kombinime që forcojnë zemrën dhe përmirësojnë qarkullimin e gjakut. A sallat mesdhetare me vaj rigoni. Përbërësit: 2 domate të freskëta, 1 kastravec i prerë në feta, qepe kuqe e holluar, 2-3 pika vaj rigoni, 2 lugë vaj ulliri ekstra të virgjër, lëng limoni, krip dhe piper për shije. Udhëzimet: lajini dhe prisni domatet dhe kastravecin. Shtoni qepën dhe përzjeni me domatet. Shtoni vajin e ullirit dhe vajin e rigonit. Shtoni lëng limoni, krip dhe piper sipas dëshirës. Përzjeni mirë dhe konsumoni me njëherë për përfitimet maksimale. Ky kombinim ofron antioksidant të fuqishëm, acide yndyrore të shëndetshme dhe përbërës antiinflamator që mbrojnë arteriet dhe qelizat e zemrës. Bë supë me perime dhe vaj rigoni. Përbërësit: 1 karote e madhe e prerë në kubik, 1 patate e vogël e prerë në copa, 1 lugë kungull i prerë, 1 qepë e madhe, 2-3 pika vaj rigoni pas gatimit. Lëng supë perimesh, krip dhe erza të tjera sipas dëshirës. Udhëzimet: zjejini të gjitha perimet derisa të zbuten. Pasi supa të jetë gati, shtoni vajin e rigonit dhe përzjeni mirë. Shërbejeni me njëherë. Ky recetë është e pasur me vitamina, minerale dhe përbërës antioksidant, që mbrojnë zemrën dhe përmirësojnë qarkullimin e gjakut. Përdorimi në smoothie ose lëngje natyrale. Për ata që preferojnë diçka të shpejtë dhe të lehtë. 1 gotë spinaçi freskët, 1 mollë e vogël, 1 lugë çaji vaj rigoni, 1-2 pika në smoothie janë të mjaftueshme. Gotë ujë ose lëng portokalli. Ky kombinim ofron një bombë antioksidantësh dhe vitamina që ndihmon në mbrojtjen e zemrës dhe përmirësimin e energjisë ditore. 2 strategji të përditshme për zemrën. Përveç përdorimit të vajit të rigonit në ushqime, ka disa praktika të përditshme që forcojnë efektin kardioprotektiv. A aktiviteti fizik i moderuar. Çdo ditë 30-40 minuta ecje, ciklizëm ose not ndihmon në qarkullimin e gjakut dhe përmirëson shëndetin e zemrës. Kombinimi i ushtrimeve fizike me vajin e rigonit në dietë ka një efekt sinergjik. B. Menaxhimi i stresit. Stresi kronik shkakton inflamacion dhe rrit tensionin e gjakut. Praktikimi i meditimit, jogas ose frymëmarrjes së thellë ndihmon në mbrojtjen e zemrës dhe rrit efektivitetin e përbërësve të vajit të rigonit. Dieta e balancuar. Kombinimi i vajit të rigonit me fruta, perime, drithëra të plota dhe proteina të lehta siguron një mbrojtje maksimale të zemrës. Evitoni ushqimet e përpunuara, yndyrnat e ngopura dhe sheqerin e tepërt. Dehidrimi. Pirja e mjaftueshme e ujit ndihmon në qarkullimin e gjakut dhe ruan elasticitetin e enëve të gjakut, duke përforcuar efektin e vajit të rigonit në zemër. 3. Përmbledhje dhe udhëzime për përdorim të sigurt dhe efektiva, dozat e rekomanduara. Për përdorim kulinar, 2-3 pika në sallata, supa ose smoothie çdo ditë. Për suplemente, 1-2 kapsula në ditë, sipas udhëzimit të produktit. Bë masat paraprake. Mos e teproni me vajin e rigonit pasi mund të shkaktojë shqetësime të stomakut. Gjithmonë përdorni vaj të holluar në kontakt me lëkurën. Konsultohuni me mjekun para përdorimit, veçanërisht nëse keni sëmundje kronike të zemrës ose merrni medikamente. Përfitimet kryesore të vazhdueshme. Ul tensionin e gjakut dhe kolesterolin LDL. Redukton inflamacionin dhe stresin oksidativ në zemër. Përmirëson qarkullimin dhe elasticitetin e arterieve. Mbron qelizat e zemrës nga dëmtimet e radikaleve të lira. Mund të përdoret si pjesë e një diete të shëndetshme për zemrën, pa efekte anësore të rënda. 4. Mesazhi përfundimtar. Vaji i rigonit nuk është vetëm një aromë e shijshme për gatimet tuaja. Ai është një mbrojtës natyral i zemrës, i bazuar në përbërës bioaktiv dhe studime shkencore që tregojnë se ndihmon në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare.
Kur kombinohet me një dietë të shëndetshme, aktivitet fizik të rregullt, menaxhim të stresit dhe mënyra të thjeshta gatimi, ai mund të bëhet një shok i vërtet për zemrën. Përdorimi i rregullt i vajit të rigonit, qoftë në gatime, suplemente ose kombinime të tjera natyrale, mund të ndihmojnë në ruajtjen e energjisë, shëndetit dhe jetëgjatësisë së zemrës.